po bën Luan? Jam të ushtru për Parkinson me profesorin Shpet, Shpëtim se ta harrova Shpëtim. Sherif, jo? Shpetimi. Shpetim. Edhe atë në mënyrë moderne me kamerë. Po, online, a? Super, vazhdo, Online, vazhdo. edhe maca, maca po na pengon pak, po s'ka lidhje. A po na pengojsh? Hajde shpejtim? Hajde ta shpjegojna prapë njëjtën qysh e bënë më parë. Deri këtu. Një. Dy. Tre. Bëne pauzë. Katër. Hajde shkojmë. Deri natë. Jo. Dy. Shpina drejta, po? Po, shpina drejta, dhe. Tre. Katër. Emri këtij ushtrimit është po dorëzohem. Po. Se qatë ditë shumë i kum dhonë zor ashtu. Kishe për judo për përgatit. Tash shkojmë në katole, maj, djathtë, kitle, mirë është, jo ma shumë, jo, jo ma shumë, shumë, valla. Se, Jo, ma shumë, po unë është, ka dole, kitle. Ja, edhe shpina më ka dhimt legeni po më dhem. Ja, shukja. Mirë, shkojmë nga tjetër. Pleqnia kur është, s'ka e gara që. Ku ku të kap gruja, t'rrok struja. Ku të prek gruja, t'rrok struja. Mirë është. Shkojmë durt, atë nuk do, kjo është gjë ose përpara, krahët është mbrapa edhe është anash, edhe po ka pak. Qa është? Dy, tre, katër, tre, dy, tre, katër, tre.